Mirë, për të bashkëbiseduar pikërisht mbi këtë ngjarje të rëndë, ditën e sotme unë do të kem një komunikim të drejtë për drejtë me zotin Bedri Islami, analist. Zoti Islami, të përshëndes. Kënaqësi që jemi së bashku. Faleminderit për kohën tënde. Përshëndetje, faleminderit për ftesë. Besoj keni ndjekur hapas hapi zhvillimet e fundit në Zveçan. Pse ndodhi pikërisht tani? Nuk e di nëse do të bënim një analizë të detajuar të gjithë asaj që kemi parë deri në këto momente. Është i treti shtator rradhës që në kufirin veriorë të Kosovës ndodhin incidente. Për fat keq, këtë vit edhe mbi viktimë, një dëshmor nga rradhët e policisë Kosovës, por është vazhda atyre që ka ndodhur në gjitha momentet e veçanta kur Serbisi është dashur një kaos belli, pra është dashur një precedent ose për të shpejtuar proceset e saj diskriminuese ose për të përfituar. Kjo ka ndodhur në vitin 2011, pikrisht në atë kohë banda të forcave të errët të Serbisë vranë policë të Kosovës. Është e dyta herë që ndodh në veri. Në fakt ka qenë një ngjarje e parelajmëruar, që tu është një kronikë e ditur që në veriun e Kosovës do të ketë tensionit të vazhdushme. Jo me këtë thëllësi, jo kaq të ashpra, por është momenti krucial, është momenti vendimtar për Serbinë për të përfituar atë çfarë nuk ka mundë të përfitojnë luftë. Pra të përfitojnë nga pas lufta atë që ka humur gjatë luftës. Krijimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe me të drejta ekzekutive. Kjo është shumë rëndësishme. Nësa në vitin 2011, ajo ishte më tepër se një organizatë jo qeveritare, ta ne ato kanë dhitur atë hofin e kërkesës tyre dhe kërkojnë një asociacion, pra një bashkësi të komunave me shumicë serbe, ku të ketë drejta ekzekutive, pra të ketë drejtën e vetëvendosjes brenda shtetit Kosovës. Zoti Islami, kjo ka qenë e paralajmëruar. Po, ju e thate edhe pak më parë, një ngjarje e paralajmëruar, por a mund të ishte shmangur në gjykimin tënd? Shikoni, ato të papritur edhe politike serbe nuk vinë thjesht nga qeveria serbe. Ato vinë nga një institut i veçantë që është krijuar që në vitin 2004, i cili merret me të gjitha udhësitë e politikës e qeverisë serbisë, të presidentit të serbë, ndaj Kosovës, ndaj shqiptarëve në përgjithësi, po sidomos ndaj Kosovës. Pra unë mendoj se është projektuar në zyra të veçante. A mund të shmangej? Ka një gjë që është e habitshme, por mos si është e mundur që 30 njerëz të armatosur me autoblinda, me xhipa pa targa, pikrisht të kamufluar, kalojnë kufirin. Ajo alibia që u ngrit edhe nga zoti Kurti që kufiri hyn me kufiri Kosovës me leposavicin e shumë i madhë dhe nuk mund të kompohohet i gjithi, nuk që nërën po të marrin parasysh se atje është jo vetëm policia Kosovës, është edhe KFOR-i, e Kosova ka shërbime e saj informativ, ka struktura tjera të posaçme, që mënoj duaj të kishin një farë vigilentë ose një farë sigurie vetë madhe për njerëzit që janë në Kosovë. Kjo ka qenë një bandë rrezikshme, është nështë banda më rrezikshme që sjellë Serbia në Kosovë, po është një paralajmërim jashtëzakonshëm për qeverinë e Kosovës, paralajmërim të saj, por edhe përgjithsisht për politikën tej ballkanike, për politikën paneuropiane, që duhet ndroj qasje, duhet ndroj qasje urgjentisht në zgjidhjes së çështjes Kosovës. Pra, sa më shumë që të vanoj këtë punë, sa më shumë që të zgjatet, sa më shumë që të lihet të pezu gjithçka dhe të përgdhelet Serbia në qëndrimet e saj ndaj Kosovës, aq më tepër ajo do të bëhet agresive dhe kërkuese. Qartë. Nuk e mohoj që politikat e fundit të zotit Kurti ndaj Shtetet Bashkuara të Amerikës, ndaj Bashkimit Evropian, disa deklarata delirante apo vetë fakti që Kosova ndodhet në një pozitë ndëshkuese e kanë trimëruar shtetin serb, e kanë trimëruar bandat serbe. Por kjo nuk është alibi për atë që po ndodh në Kosovë. Nuk është alibi as për Bashkimin Evropian, as për KFOR-in, as për Euleksin, që janë struktura të fuqishme që janë në Kosovë pikrisht për çështjet e sigurisë. Nuk janë për çështjet ekonomike apo diplomatike, por janë pikrisht për çështjet e sigurisë në Kosovë. Po qartë. Zoti Islami, doja do të pyesja, sipas informacioneve të pa konfirmuara zyrtarisht brenda zonës së manastirit, duket se agresorët kanë komunikuar rusisht me njëri tjetrin. Për ju,
Çfarë janë këto banda, këta agresor? Janë, le themi, të mbështetura nga Beogradi zyrtar apo funksionojnë si të ndara, si të veçuara, si të pavarura? Gjonim pak më parë isha në lidhje me shokët e mi, miqtë e mi gazetarë në Kosovë. Edhe po më tregonin ato që ndodhin aktualisht atje. Ka të dhëna që disa nga sulmuesit janë të grupit Wagner. Ka të dhëna tjera që ato janë në grupe paramilitare që kanë qenë ndër përpara në Kosovë në format ndryshme. Pra janë njerëz të përgatitur për të bërë sulme të befasishme dhe për të tërhequr më njëherë. Ajo që është thelbësore në këtë punë është se të dy këto grupe, qoftë grupi i Wagner, qoftë grupi i Beretave të Zeza, apo Beretave të Kuqi, kanë ato grupe që kanë ardhur nga koha Arkanit, Legjas e këtyre tjerëve, vazhdojnë të ekzistojnë. Ato nuk janë citush të futura në sistem, në shtetin sërb, por janë të mbështetura nga sistemi. Pra në çdo moment Serbia bëhet gati të lajë duart nga kjo që ka ndodhur. Unë mendoj se aksioni i tyre në Kosovë nuk ka qenë thjesht sulmi ndaj policisë të Kosovës. Ata kanë rënë, thjesht ka qenë një rastësi ndoshta ndodhi me to. Unë mendoj se qëllimi i tyre ka qenë më i madh se kaq. Cili ka qenë ai zot Islami? Qëllimi i tyre ka qenë të dëmtojnë objekte social-kulturore, kisha serbe, që të nxitet urrëtia, të dëmtojnë objekte transit veçantë, dhe fakti që ato kanë gjetur shtreh aty, mendoj se ato janë nisur pikërisht për të dëmtuar aty, që është një objekt rëndësisht veçantë dhe që është vend pilgrimazhi për shumë serb ortodoks nga gjithë Serbia, por edhe jashtë Serbisë. Është më tepër se sa duket. Çfarë do thoni me këtë? Mund të shikohet në momentin e parë, dhe nuk mund të zgjidhet ashtu siç propozoi shteti shqiptar me konferenca të reja. Po, zoti Islami, një efektiv i forcave të policisë i vrar, dy të tjerë të plagosur, ndërkohë duket se ka ende shkëmbime zjarri. Çfarë duhet presi më shumë se sa kaq? Shikoni, kjo që ndodhi pas vrasjes së policisë serb është domosdoshmëri. Nuk mund të lihen terrorist serb pas policisë shqiptar nga terroristët serb, nuk mund të lihen terrorist serb të bastisin Kosovën, të bëjnë akte tjera terrori dhe të mos në shkohen. Ka qenë domosdoshmë për rrethimin e tyre dhe eliminimin e tyre. Në qovë se vinë e re, të gjithë përfaqësitë e huaja, gjithë kori diplomatik që o angazhua për të seshte në këtë rast, nuk dënon vrasin e terroristëve, po dënon pikërisht vrasin e policisë. Pra tjeder, ka qenë domosdoshmë që ato të futen në darin e policisë dhe strukturave të mbrojtjes së Kosovës. Nuk mund tolerohet kajsh, por nga ana tjetër, vetë politika e Kosovës, e shtetit Kosovës, e diplomacisë Kosovës, duhet bëjë ndryshime të domosdoshme, urgjente, padhimje, dhe të kthehen aty ku janë aleatët kryesorë që kanë sjellë Kosovën në gjendje të lirë. Zoti Islami, përderisa jemi tek politikat që duhet të ndërmarrë qeveria e Kosovës, nuk e di, mbas sa ngjarje të rëndë të ditës së sotme, çfarë ndryshon për Kosovën? Për Kosovën në raport me ndërkombëtarët, për Kosovën në raport me Serbinë, për procesin e dialogut në tërsi. Nuk e di si e shikon, nëse do të bëjmë një analizë. Ka janë tre drejtime të ndryshme. Raporti i Kosovës me ndërkombëtarët sakcion që Kosova ka patur të drejtën e saj, jo të historike, po të drejtën e saj politike, të dëshmoj që qeveria serbe, shteti serbe, instancët dhe strukturat politike dhe ushtarake të Serbisë nuk kanë ndryshuar mentalitet në zgjidhjes çështjes Kosovës. Kjo është thelbësore. Këtë e ka ditur Perëndimi, por gjithmonë ka patur një qasje të butë, duke menuar se përmes zbutjes mund të arrihen përfitime që nuk arrihen dot përmes forcës. Në raport me Serbinë, shteti i Kosovës tani përmes pozitat. Pra, shteti i Kosovës, politika e Kosovës në përgjithësi, në raport me Serbinë, është rishtas shumë hapa për para. Sepse është viktim, jo të më është viktim, por është paralajmëruese e asaj që mund të ndodhte. Dhe edhe njëherë, pambashkësisht se jam i bindur qoftë Vučić, qoftë Ministria e Brendshme e Serbisë, qoftë strukturët e sigurimit të shtetit serb, do përpiqen të lajnë duhet nga kjo që ka ndodhur, është e pamundur të ndodhë kjo, sepse siç më informuan miqtë e mi në Kosovë, ato njerëz janë të informuar, janë me mjete të cilat nuk mund të jenë në duart e njerëzve privat.
pra janë mjetët që kanë dalë nga struktura ushtarake dhe policore të shtetit sërb. Po, kanë dalë, po e supozojmë, zoti Islami, të lutem, po e supozojmë se kanë dalë nga shtetit sërb të gjitha këto armatime. Si ka mundësi që nuk janë konstatuar kur janë futur brënda kufirit me Kosovën dhe këtu kemi parasysh jo vetëm forcat e policisë Kosovës, por gjithashtu edhe këforin, apo jo? Shikoni, unë e thashë që në fillim, alibia që ngriti zoti Kurti që kufiri me Leposavicë, Leposavicë është shumë i gjatë, sepse Leposavicë është komuna 5 më e madhe e Kosovës si teritor, ka rrëth 520 km katëror, pra kufiri është edhe malor, nuk është alibi. Në fakt, duke shprej dhimin për humjen edhe plagosin e policëve të Kosovës, kjo të rgon një shkallë të lartë dështimin që ka patur vetë policia Kosovës. Zoti Zveçka, Gjerat Zveçka, ministri brendshëm, dhe është mbullur disa herë që policia Kosovës është më afta në Europë. Kjo të rgon që nuk është ashtu si që ka mërë. Po, zoti Islami, po roli i këforit? Shikoni, ka zonët të cilat monitorohet nga këfori, ka zonët që monitorohet nga policia Kosovës. Kjo është dështim edhe për këfori. Në marrëveshjen e Kumanovës është shënuar që në zonat rreth 30 km larg kufirit, ato administrohen nga këfori. Në zonat tjera, pastaj nga policia Kosovë dhe strukturat. Është dështimi dyfisht, por nërsa këfori mund të lajmë duar, nga kjo nuk e heqë përgjithsin nga policia dhe nga shërbimi informativ i Kosovës. Sepse ato vazhdimisht kanë qenë aktiv në muajt e fundit, që do mos pas zgjedhjeve të jashtëzakonshme, ku janë vendosur kryetarë të komunave e tjerë, kanë qenë aktiv atje. Edhe kanë perceptuar si detyrë tyre mbrojtjen e kufirit të Kosovës jashtë asaj që mund të bëhet tek fori. Është dështimi dyfisht, është dështimi edhe i strukturave të shërbimeve inteligjente të vendeve aleate, edhe sepse të gjithë monitorojnë këtë gjendje. Nuk do të jemi naivë, të themi se kjo është një çështje që nuk i intereson të zonë shërbim bundes në rritën disë, apo shërbimve e tjera, sepse gjendja është shumë në tëtë, është jashtëzakonisht tensionose, dhe është shumë problematike për të ardhmen. Po, zoti Islami, do të ketë një reagim zyrtar nga ana e presidentit të Serbisë, Aleksandar Vučić. Çfarë pret nga kjo deklarat e ti? Shiko, ai jam i bindur që do justifikoj këtë, do përpiqet të justifikoj, do laj duar, si por sfilatës i ka ngelur, do thot që kjo nuk është punë e, do mundohet të justifikoj me gjendin që është Kosovë, me mungesën e asociacionit, me mungesën e drejtave të pakicës serbe që është Kosovë. Gjithë pakica serbe në Kosovë, si bëhet gjithë kjo bujë, nuk është 4.6% e popullsisë Kosovës në rastin më të mirë. Pra, do mundohet që duke e dënuar ta mbroj, duke e dënuar si akt vetjak, të mbroj politikën e tij. Nuk pritet në gjë që mund të ketë mësuar nga shkuara ose që e ka shikimin nga ardhja. Vučić ngelet ai që ka qenë ministri i informimit i qeverisë Miloševićit, i cili duket i zbutur, po në vërtet ai synon vazhdimisht të majë lijen e tij, që nga Krasanica, që nga Dasartania, që nga filozofit edhe ide të vjetra serbe. Nuk ka ndonjë ndryshim. Por duke e dënuar do ta mbroj. Zoti Islami, duket se situata në veriun e Kosovës po nxehet nga dita në ditë. Para pak ditësh kemi pasur një shpërthim me granata atje, ndërkohë ditën e sotme fatkeqësisht humbjen e një efektivi të policisë dhe plagosjen e dy të tjerëve. Kemi ndjekur deklaratën për shtyp të kryeministrit Kurti me njëherë pas mbledhjes të Këshillit të Sigurimit. Megjithatë, nuk na tha se çfarë u vendos në këtë mbledhje, duke lënë të hapur një komunikim në një moment të dytë. Ndërkohë, duket se ka një ngërç, duke marrë parasysh edhe faktin se në veri të Kosovës kemi një reduktim të forcave policore apo jo me 25%. Çfarë duhet presim nga Këshilli i Sigurimit? Cilat duhet jenë vendimet në një situatë të tillë? Goria është Këshilli i Sigurisë së Kosovës. Është mbledhur me kërkesën urgjente të zotit Kurti. Ato, a i ka një të drejtë të rast. Në këtë gjendje që është aktuale, shumë e tensionuar, kur nuk dihet se si do reagojë shteti sërb, mos të rëllë që shteti sërb, ushtria sërbë, po afrohet vazhdimisht në kufi me Kosovën, pra a i nuk mund t'i bëjë të ditura gjitha masa që do marrë Këshilli i Sigurisë Kosovës.
Por jam i bindur që në këtë moment trupat e mbrojtjes të Kosovës, pra ushtria e Kosovës është në gatishmëri të lartë. E di që ai ka hyrë në marrëdhënie shumë të afërta natë me shtetet perëndimore, sidomos me Shtetet Bashkuara të Amerikës. KFOR-i është vend në lëvizje, ashtu edhe forcat tjera aleate janë në lëvizje për të ndaluar eskalimin e mbetesëm të kësaj gjendje. Po, kush duhet i bëjë ballë kësaj situate? Policia e Kosovës apo KFOR-i? Kush duhet të ketë numër të shtuar në veri? Unë mendoj se KFOR-i. Sepse me marrëveshjen e Kumanovës, KFOR-i është përgjegjës për ruajtjen e kufirit. Verior. Pra KFOR-i duhet marrë masat e zakonshme për të pandaluar ngjarje. Mirë, po ka një fakt shumë interesant. Po? KFOR-i tani nuk ndërhyri në rrëthimin e këtyre njerëzve. Pikrisht, prandaj u pyes. E këtyre banditëve, pra i besoj policisë dhe forcave të sigurisë Kosovës, kjo është një çështje pozitive, mendoj unë. Pra nuk u bë pjesë e kësaj, sepse po të bëj pjesë e kësaj mund të krijojë pastaj probleme të tjera më të mëdha me Serbinë dhe probleme të tjera ndërkombëtare, sepse duhet të jemi real në kohët e fundit. Shteti Serb nuk është më në gjendjen që ka qenë diplomatike dhe politike në vitin 1999. Po, disa pozita kanë ndryshuar, disa raporte nuk janë më si përpara, edhe interesat gjeopolitike tani ndryshojnë dita ditës, por KFOR-i bëri një veprim të matur dhe të mentur që zgjidhen, me qenë se nuk janë më në teritorin që kontrollohet ose monitorohet nga KFOR-i, janë ata zgjidhen çështën e sigurisë së Kosovës dhe policia e Kosovës. Kjo është vendimtare. Mirë, po mendoj se kjo i jep një mësim qeverisë Kosovës, i jep një mësim policisë Kosovës. Mos të mutem për të bërë deklarata folklorike me besekës të rënduar nacionalist. Mos të mutem të mendojnë se tani me qenë se u ndryshu qeveria, një qeveri e re, çdo gjë është perfekte. Kosova është ende në ngritje në strukturave të shtetit. Po, Zotë Islami, po, kam edhe një pyetje të fundit, nëse keni mundësi. Në kushtet kur kemi një takim të dështuar, si pas asaj që kanë konfirmuar edhe ndërkombëtarët midis Kurtit edhe Vučić, një ngjarje të tillë në orët e para të mëngjesit të ditës së sotme, si do tjetë e nesërmja? Do të ketë ende situata të tilla si pas asaj që shikoni ju, apo gjithçka do të mbyllet me neutralizimin, arestimin e këtyre 30 agresorëve cilët për momentin ndodhen në zonën e manastirit Veçanit? Shikoni, ngjarja që ka ndodhur sot mëngjes e shtyn proceset e konsolidimit të marrëdhënieve mes dy shteteve ose të qetësimit të gjendjes me disa muaj. Duhet të jemi real, kjo nuk është një gjendje që nesër mëngjes njerëzit do relaksohen ose shtetet do relaksohen. Kjo është një gjendje që do vazhdojë për shumë kohë, kjo gjendje e tensionit. Të jemi të bindur që Serbia do reagojë, ajo nuk mund të rinë pa reaguar. Ndoshta jo shtrakisht në mënyrë diplomatike ose politike, si sa fillim do e njohë fajin duke e mbrojtur fajin e saj, por të gjitha ato që janë hedhur në tavolinë deri tani, unë mendoj se duhet të mlidhen dhe të krijohen letra tjera. Qartë. Sidomos për çështën thelbësore të asociacionit, të bashkisë ose zajetnica, si njihet kjo, duhet të krijohen letra tjera. Bashkia ndërkombëtare duhet ta hapi çik më tepër atë që ka mundur ndaj Kosovës, mbështetjen, nëse qeveria e Kosovës duhet në mënyrë urgjente të ndryshojë kahun e politikës së jashtme, duke shkuar gjithmonë më tepër drejt Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Nuk mund të jesh në këtë gjendje që është Kosova pa alat. Po. Duhet alat të fuqishëm dhe alat të cilët janë provuar në 30 vitet e fundit. Qartë, Zotë Islami, falenderoj shumë për këtë bashkëbisedim, ishte kënaqësi. Gjithashtu t'uroj një fundjavë sa më të mbar. Faleminderit. Faleminderit.